Zonja Mucaj, dua tani të bisedë me një shkrim që keni bërë në rrjetet tuaja sociale dhe po ju citoj një pjesë. Dy adoleshentë plagosen, bashkëshorti plagos bashkëshorten. Dhuna fizike përtej dhunës verbale po tregon frytet e një shoqërie të frustruar dhe të lodhur nga ky zhvillim i çali vlerave dhe modeleve të përcuara në këto vite. Shkolla duhet të jenë vendi i edukimit, sigurisë dhe vlerave, por le të kthejmë syt nga familja, a e gjejmë ndonjërin prej tyre? Ku çalon shoqëria jon, zonja Mucaj? Në fakt, mora shkas pikërish nga ngjarjet e fundit dhe aq më tepër që kemi pothuajse disa kohë që her pas here nëpër media na shfaqen pikërish ngjarje të tilla me humbje jete, me plagosje nga grup mosha të ndryshme. Pra, unë do thosha që lajmet e botës, lajmeve të, do thosha atyre lajmeve që nuk do t'i pëlqente askush që t'i dëgjonte, pothuajse kanë mbushur media tona dhe kjo pasaj sjell edhe trishtim, si edhe dhe atë ndjenjën e pasigurisë në të gjithë pjesën e shoqërisë shqiptare, të cilët e shikojnë si një vend të pasigurt, aty ku ne pothuajse jetojmë, aty ku duam të rrisim fëmijët dhe të shikojmë edhe të ardhmen tonë. Në fakt unë do thosha që shoqëria shqiptare ka një periudhë të gjatë tranzicioni, që në mendjen e saj është duke vazhduar me këtë proces të tranzicionit, gjë që shumica e shoqërive atyre që kanë qenë në vendet komuniste, siç ka qenë vendi jonë para shumë vitesh, e kanë kaluar këtë periudhë. Kanë vazhduar të qëndrojnë modeleve të tyre, janë përpjekur të marrin dhe të sjellin, të integrojnë brenda kulturës së tyre një kulturë tjetër, të ndryshme nga ajo që ata janë mësuar dhe kanë pasur si model. E kundërta ka ndodhur me shoqërinë shqiptare. Modele tek ne, ato modele vlera që duhet të qëndroni shoqërisë shqiptare, janë parë si mbeturina të asaj kohe, po themi të kohës socializmit që i kemi quajtur, dhe që patjetër duheshin shkatruar. Në fakt janë shkatruar vlerat kryesore, do të thosha, vlerat e familjes, sepse që aty buron gjithçka, aty ndërtohet shoqëria dhe pikërisht këto vlera sjellin edhe këto pasoja që ne po e shohim në ditët e sotme. Mos harojmë që modelet që kemi kërkuar dhe kemi pranuar që t'i gjejmë në për mjediset ku ne jetojmë, në mjediset ku ne ndërveprojmë me njëri tjetrin, janë pikërisht modelet më të gabuara të shoqërisë, do të thosha, sepse kemi atë model që nga sot nesër ti mund të pasurohet shumë shpejt nëse i përket botës së politikës, nëse ti merresh me diçka të palishme dhe kjo nuk të cënon ty as lirinë tënde dhe ti nuk ndjen ndonjë faj ose ndonjë dënim për veprën që po bën. Jam pikërisht këto modele, do thosha, që ne po i ushim dita ditës, po thuajse të gjithë të rinë tanë. Dhe patjetër që do të kemi edhe këto ngjarje duke filluar që nga adoleshentët, të cilët e përqafojnë shumë shpejt botën e kriminalitetit, por do thosha edhe familjet ku ne shikojmë ngjarje të një pasnjëshme ku dhuna si verbale, si fizike, si psikologjike është bërë pjesë e pandashme e jetës të çdo familje shqiptare, do thosha.